Sonte është natë e madhe si pas kalendarit islamik. Sonte është nata e Regaibit. Për të folur për rëndësinë e kësaj nate, për të folur për muajin e Rexhep, kemi në studio imamin e xhamisë Lamit Suadu Kushatën. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje gjithë juve dhe teleshikuesve të juaj, faleminderit për ftesën. Është mirë që her pas here të takohemi edhe ndoshta të flasim për disa data të caktuara, disa net të caktuara. Tani kemi hyrë në muajin Rexhep. Cila është vlera këtij muaji sipas mësimeve të fesë islame? Kështu, sparit, bismillahirrahmanirrahim. Burimet e fesë islame janë fjala e Allahut, Kurani, edhe fjalët e Muhamedit (s.a.s.) dhe veprat e tija, që quhen domethënë me një emër të përmbledhur, pra sunet. Në fjalën e Allahut xhaleshanuhu në Kur'an thuhet se numri i muajve të Allahut, pra sipas asaj që ka caktuar Zoti, është 12, në mesin e tyre 4 janë të mëdhnushëm. Domethënë këto katër muaj, domethënë që të cilët kuptohet janë sipas Hanës, janë muaji i 11, 12 i pari, edhe muaji i 7, që jena dhe më thanë tash, që kena fillu para një jave, kjo është muaji Rexhep. Ndërsa në hadithet e Muhamedit a.s. është një dua autentike, e cila përcillet drejt tek ne, ku Muhamedi a.s. ka ba dua, ka ba lutje, dhe ka thanë, o Zot, na beko, ose na jep bereqet, në muajin e Rexhepit dhe të Shabanit, pra Shabani është muaji që vjen tash mas Rexhepit, dhe na mundso që ta arrim muajin e madhnushëm të Ramazanit, i cili vjen domethënë mas këtyne dy muajve. Për në bazë të kësaj domethënë pastaj ajeti i cili përcakton këtë muajin e numrin e muajve kalendarik, pra thotë në fund prej katër prej tyre janë të madhnushëm dhe mos i bëni padrejtësi vetes në këto katër muaj. Që do me thanë kjo mos i bani padrejtësi, kanë thanë disa djetarë, pra se mos bani gjunahe të mëdhaja në këta muaj, përshkak se gjunahe të mëdhaja logariten edhe ma të mëdhaja, sepse logariten si muaj të madhnushëm. Do me thanë, në anë tjetër të kësaj, për balë kësaj, pra është do me thanë ajo se edhe sevapi që njëri u e bërë një punë të mirë, do me thanë në këta muaj, paka shumë e ka vlerën pak matë madhe se sa, do me thanë një punë e cila bahet jashtë këti muaj. Po ashtu kanë thanë dhe disa djetare, kanë thanë një proverb shumë të bukur, kanë thanë se muaji Rexhep është muaji kur njeriu, si kur e i bujku i cili e levron tokën, muaji që e pason është muaji Shaban, muaji kur mjell, ndërsa muaji i tret që vjen pas ty në muaji Ramazan është muaji kur njeriu i korë, dhe më thanë, frutet e kësaj që ka ba më heret. Do të thotë, duhet në për disa etapa të kaloj që të marra dhe frutet e asaj, se përshka. Për qka kam bjellur. Si ka ardhëri të veqimi i nedve? Si pëse njëhet si natë e madhe? Që ka ndodhë në këtë muaj? Shifni, ka një regull, dhe më thanë, në bazët e jurisprudencës islame, i cili thotë se kur është fjala për veprat që logaritën si adhërim, pra veprat të cilat nëse njëri i bën ka një sevap, një shpërblim të Allahu xhaleshanu hu, gjdo gja është endaluar përveç asaj që Zoti e ka lejuar. Kjo ka kuptimin se, të më thanë, nuk mundet njëri u thjesht me premjendje së vetë me e qip një datë, ose thjesht të i referuhet një ndodhjes apo një gjarës, edhe më thanë, sot është mirë më falë, sot është mirë më ninu, sot është mirë më bëjnë. Sot është natë e madhe, sot është kjo. Po, sot është natë e madhe, etjere. Pra, sepse feja i ka vu vetë, dhe më thanë, regullet e veta, ose i ka përcaktu Zoti Gjeleshanu, ose i ka përcaktu Muhamedi a.s. Për diri sa, dhe më thanë, nuk janë në suazët të këtyne dyjave atjerë, dhe më thanë, mbetet qështje që e diskutojnë edhe djetarë, dikushtot, bënë, dikushtot, zbënë, oke, dhe më thanë, për nuk është qështje e unanime që janë pajtu, dhe më thanë, djetarë. E kur është fjala thotë për marrëdhëniet e raportet ndërnjerëzore, punë të bizneset që kanë, çdo gjë është lejuar përveç asaj që Zoti e ka ndaluar. Pra, dhe më thanë, kjo është e kundërta e ibadetit. Pra, ndaj, dhe më thanë, kështu ka ardhë, dhe më thanë, dhe formulimi i natës së Regaibit, po adhe këtyne dy netëve tjera që janë para mujtë të Ramazanit, dhe më thanë, në të aspektin që do të të njerëzit e kanë pasi si diçka pozitive, si diçka nëzitëse tek njerëzit edhe, dhe më thanë, kanë folë për këtë natë. Pse quhet natë Regaibit? Nata e Regaibit quhet përshkak se do të thotë si pas disa do të thotë referimeve, kjo është nata kur nëna e Muhamedit a.s.
ka mbet 7 zën me te. Edhe a për shkak bukvalisht përkthimi i fjalës regaib, domethënë nata e dëshirave. Edhe dietar, disa dietar, pra pa thëmë disa se ka dhe disa që nuk pejtuhen me këtë, por disa dietar thonë se do të kjo është nata kur Allahu Gjeleshanu e ka pranu lutjen që ka ba babai i gjithë pejgamberve, Ibrahimi a.s. Masi e ka ndërtu qabën, edhe kur ka ndërtu qabën, masi është lutë Zotit që ta pranoj dhe më thanë atë vepër madhështore që ka ba që është ndërtimi i qabës, pastaj është lutë edhe ka thanë o Zot, dërgon ndërta, në kuptimin dërgon ndër Arab, sepse vetë Ibrahimi nuk ka qenë Arab, ka qenë mbra prej Palestinës, edhe ka thanë dërgon ndërta në mesin, nga mesi i tyre pejgamber. Pra kjo është ai momenti pra kur ka met nana e tij me 7 zën, faktikisht është realizuar ajo lutja e Ibrahimit, do të thotë që ka bërë që ky njeri do të formohet edhe nesër pra do të bëhet i dërguar, domethënë pejgamber nga mesi i arabëve. Kjo është ajo domethënë, po. Kjo është pak a shumë ajo domethënia e pse quhet regaib. Po mbas të shkahit ka mbetur tradita e veçimit të agjerimit të kësaj ditës si natë e madhe. Shikoni, ndërshekuj, dhe më thanë, si ka arë drejte avancimi i mendimeve dhe i vedijes o populatës, këptëm, do të thotë kanë arë dhe drejte stabilizimi i disa njohurive, sepse njerëzit në çdo kohë nuk i kanë pas të gjitha informacionet në lidhe me fenë, kanë pas normal ato postulatet kryesore, por disa detale në base edhe nuk i kanë pas. Mi po, për fatë të keqë, dhe më thanë, në mesin e njerëzve të cilët, dhe më thanë, kanë dashë në njërë me shtu edhe diçka në pretekstin fetar, por me ndoshta me një qëllim paka shumë që një ngatru disa pjesë të muslimanve, pra kanë, imaginoni, pra kanë edhe kanë shpif hadithet të rejshme. Pra, dhe më thanë, hadith, do të është fjallë Muhammedit, a.s. Mi po, dhe më thanë, ka pas raste kur disa njerëz kanë folë në emër të Muhammedit, kinë se aja ka thanë këtë kështu. Edhe për shembull domethënë do të gjini një mori domethënë hadithesh, të cilët domethënë normalisht dietarët e mirëfit i kanë filtruar, edhe domethënë i kanë shpallë, kanë thënë se këto janë hadithe të rrëshme. Edhe për fat të keq domethënë populata jonë se disa i ka ditë ata, por unë për ilustrim kam sjellë një libër shumë interesant në lidhje me këtë që po them, e në mesin e këtyre haditheve janë edhe këto hadithe që po them unë janë të apokrife apo të rrëshme, dhe të cilat flasin për vlerën e madhe domethënë përgjithësi të agjyrimit dhe veprave të tjera në muajin Rexhep. Pra kjo është kjo libër që ka shkruar një dietar këtu prej Ballkanit, e ka emrin Shefi Kurdiq. Edhe do të thonë titulli i librit është hadithet apokrife apo hadithet e shpifura. Edhe mbrenda këtu do të thonë do të gjejmë pikërisht do të thonë disa hadithe të cilat e ngrisin do të thonë agjyrimin e kësaj nate, edhe më tepër se sa thjesht do të thonë duhet me qenë, edhe do të thotë pasaj tregon se kur një hadith do të thonë nuk është i autentik, nuk është nuk dihet se është i saktë për Muhamedit alayhis salam, atë do të thonë këtu njerëzit rrinë të rezervuam. Edhe do të thonë nuk mund të kenë një pajtueshmëri të plot, i thonë dikujt se shiko, nino patjetër këtë natë se ke se vap shumë të madh. Këtë nuk mund ta them sepse është përgjegjësi para Zotit, sepse thotë Muhamedi sa kush thotë se un kam thënë diçka, e un nuk e kam thënë, atëherë letja përgatis vetit ulsen në xhenem. Pra na këtë nuk e dëshirojmë. Mami edhe nëse ish e vërtetë gjë, atëherë mami pra të distancohemi pak të rrim sikur me një anë. E mos ta bajmë këtë vepër, sepse më në fundit nuk është vepër thelpsore. Do të thotë, ajo që është thelpsore është agjyrimi i muajit Ramazanit. A kuptonë, nuk është domethënë detyrë apo obligim agjyrimi i natës madhe apo asnjë ditë tjetër. Por thjesht domethënë si një vepër apo si një përgatitje, siç e thash më përpara. Mirë, agjyrimi në për shembull për natën e regaibit është vetë dëshirë apo nuk është i nevojshëm? Shikoni, domethënë agjyrimi domethënë përveç asaj që është obligim që thaç është muaji i Ramazanit. Jashtë Ramazanit, agjyrimi është vullnetar. Pra, edhe ky agjyrim vullnetar i ka disa rregulla të veta. Pra siç e thash më parë, nuk jo më tek njerëzit më thanë, do më ninu sot se ka se vap më të madh. Pra, duhet të konform të hadithëve të Muhamedit alayhis salam, konform sunetit. Pra, sepse për mëshirë një vepër e pranumën të Allahu xhelalu xhanu, duhet më qenë ose në përputhje me Kur'an ose në përputhje me sunet. Pra, do të thotë, Muhamedi alayhis salam ka thënë se agjyrimet vullnetare janë ditën e Han, ditën e Inte. Ose, dhe më thanë, me qenë tri ditët që quhen në terminologjin fetare ditët e bardha, është fjala për mesin e mujit të Hanës, kur është Hana plot. Dhe më thanë, dita 13, 14 dhe 15.
sipas muajit të hënës. Për shembull, nëse e përkthejmë në kalendarin e shkurtit, domethënë të shenjat, atëherë domethënë ajo i vjen me datat 25, 26 dhe 27 shkurt. Pra këto janë ato ditë të mbarë. Kjo është sunet, domethënë me ninu. Nëse do dikush vullnetarisht me ninu, është se vat me ninu një këto 3 ditë. Ose pra ditë kurdo herë që është ditë e hënë ose e enjte. Edhe sot për shembull është ditë e enjte, edhe normalisht nëse dikush ka agjëruar me atë njëtin e të enjtes, normalisht ka një sevap, ka një shpërblim domethënë ke Zoti. Por vetëm me agjërimin e ditës së enjte. Atëherë çfarë ju thoni ju besimtarëve lidhje me këtë natë? Ka një libër shumë praktik, domethënë me plot argumente në lidhje me detyrimet sezonale. Kur thotë detyrime sezonale, domethënë detyrime që ndodhin një herë gjatë vitit. Domethënë është një libër domethënë i dietarit Ibn Rejeb, pra Lataif El Maarif, domethënë që përkthehet në gjuhën shqipe njohje e hollësishme me detyrimet sezonale të vitit. Domethënë dhe domethënë në këtë kjo libër është ndarë në kapituj, domethënë ku për shembull i kanë detyrat e muajit Rejeb. Edhe ndër tjera, dhe më thanë, si dietar, në këtë faqe, pra në faqen 84 të këti librit, dhe më thanë që është i përfshirë në gjuhën shqipe, thotë, sa i takon agjërimit, nuk është vërtetuar asgjë nga pejgamberi sallallahu alejhi vesellem dhe as nga sahabët, pra shokët e tij, për vlerën e ndonjë agjërimi të veçantë në muajin Rexhep. Pra, thjesht, do të thotë, kjo ka kuptimin se mirë është të agjërojmë që ta ushtrojmë edhe trupin ton, edhe dhe më thanë, psiqikën ton, psikologjinë tonë para ardhjes së muajit të madhnushëm të Ramazanit, sidomos pa thëmë bështë atë duhet një theksu edhe tesh që jenë edhe në këtë situatën e kësaj pandemisë edhe kur në është bërë përksa edhe si ngarkes psichike, do më thënë kjo situatë rrëth, hajde përksa edhe do më thënë të lidhën apak ma të i për me Zotin Gjeleshanu, për me skryne i badeteve, me skryne i adhurimeve, të mundohen apra që atë që ka caktu Zotin të përbalojmë, sigur ma letë që ofta dhe një humbje që nga karnon dhe për familje tonë, atjere, atjere. Pra, që ofim di sesej pra që të lidhën me Zotin, se ma në fundit në dorën e ti jemi nuk jene kopë, ku ikim prej caktimit të ti, atë që aji ka shkru, aja do të ndodhë me siguri. Besimtarve i thëmë pra që me të vërtet ata të cilët dunë që të fillojnë të pregëditin e vetë për muajin e Ramazanit, që vjenë dhe më thënë mas këtyne dë muajve, letë mundohen të agjërojnë ditëve të hanëve, ditëve i në të apot, ato të tri ditë që i përmenda ma për para. Pasta i letë ndoshta nëse ka dhe një rast specifik të ndoj një riu të nevojshëm, të ndihë muajnë dikan atjere atjere, pra dhe më thënë të bajnë të një sadak, të një lëmosh, nuk është të thanëm vetëm që në gjatë muaj të Ramazanit, por mundet edhe më herë. Tamam, edhe kjo është një sillojë, po thamë, pregaditit, dhe më thamë për ato sezonin e korjes e veprave të mirat, të cilat shumë fishohen, kur është muaj i madhushim i Ramazanit. Normalisht. Unë ju falenderoj për këto spjegime, ka gjithë bukra, edhe besoj që edhe shikuesit tanë kanë marrë diçka nga bisedat të cilën e kemi zhvilluar, sepse gjdo herë ja vlem pse jo. Të kemi edhe një uri shtesën në memorien tonë edhe të dim edhe diçka pak më tepër. Për gjithësësi, ndoshta si me thanë, rezumeja e gjithësa që kena folë mund tjetë diçka pak, si me thanë, edhe që njerëzit ndoshta nuk e kanë ditë nga këtë këndvështrim, për me gjithë atë e pa thamë, dhe me thamë, nuk është qëllimi që të me shkaktu ndë një huti të këtë njëzit. Thjeshtë, punë të mira, janë punë të mira edhe ato mesin të mira gjithmonë. Pra, dhe me thamë, vetëm se, dhe thotë, vetëm ndoshtë të njërë, në nevojitet ka njëherë, dhe me thamë, me korrigju ndoshtë të një njëtë, një qëllimin tonë, të cilin ndoshtë të parët ta nuk e kanë ditë. Se në përgjithësi, dhe me thamë, feja nuk është diçka e cilë të rashigohet. Gjithës feja, në që se kalon një gjenerat, pa mësu kërkush kur gja, ajo fillon e zbehet edhe fillon e përzihen gjanët. Në të pak në që jeton në këta troja balkanike edhe në këtu, për shumë në Malzije, në Ulqene, për Shqipnije, e dim që kena kalon një periud të komunizmi, ku 50 vjetë, dhe më thanë feja është langë total mazdore, që ofë me kuadrë të pash kolumë, që ofë me mëngres literature. Atire nuk do mënë se edhe diçka është futë, është shtesë që njëzit se kanë ditë, apo ndoshtë edhe hoxalartë vjetër e kanë përdojë si moment që njëzit me iftu, me jafru pak ma te për të rrëth fesë, me i folë, diçka me i sjaru, gjithë se si të më thanë, ata zoti ishë për vlefë, se sigurisht kanë pas një njëtë të mire të pastor. E njëri të soqëm, i qëli e ka kur ani në gjuhën e vetë, i ka hadithë dhe Muhammed të lesiran, është mirë thjesht pra që një ditë gjanët të kristalizume, pra mëse pas nevoj për mjegullim, adin, thojnë, kanë thanë,
s'është nevoja më me shku sipas. Po, kam një gjuhë. Tash i ka argumentet përpara, bujrim urna punosi mes ataj edhe mendoj se është më prioritet e gjithë secilit besimtar që domethënë të marr, sidomos ta di që po i afrohen e Ramazanit, ta marr domethënë është një libër e mrekullueshme pra edhe më mira që e kanë livdu dietarët dhe ka fituar shumë shpërblime që flet për jetën e Muhamedit alayhis salam. I thonë nektari i vulosur i xhenetit. Kështu e ka emrin libra. Autori domethënë prej Pakistanit, prej Indisë veriore domethënë Mubarek Furi është autori, është një libër mrekullueshëm. Le të mësojmë për jetën e Muhamedit alayhis salam dhe thjesht mundohen që në jetën e vet të implementojnë maksimum çka mundën prej asaj çka ka qenë dhe çka ka bërë Muhamedi alayhis salam. Të fillojnë të praktikojnë të spaku diçka në jetën e përditshme. Në jetën e përditshme. Ju falenderoj që ishit me neve. Faleminderit edhe juve gjithsesi. Ishte kënaqësi. Shikues të nderuar, këtë mëngjes në studion e emisionit Ditë e Re ishte Suat Ukushata, folëm për natën e Regaibit.